Era Shatri, basketbolistja më betek Prishtinës, ka hyrë në histori të basketbollit kosovar si femra e parë që ka realizuar shifrat magjike, triple-double apo dyshifrorit të 4 fisht. Në ndeshjen që më betek Prishtina e fitoi ndaj Kastriotit në rezultat 116-46, Era shënoi 14 pikë, 10 kërcime, 10 asistime dhe vodhi 10 topa, duke u bërë basketbolistja e parë kosovare që ka bërë një gjë të tillë. Në fakt, këto statistikat e jashtëzakonshme ka pak basketboliste që i kanë arritur edhe në arenën ndërkombëtare. Gjatë hulumtimit ton, kryesisht kemi hastur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por jo në Evropë, që nuk do të thotë se në ndonjëherë nga ligat evropiane apo në ndonjë ligë në kontinente tjera, por që gjatë hulumtimit ton nuk i kemi hasur. Me 3 janar të këtij viti, dyshifror të 4 fisht ka realizuar basketbolistja amerikane Shaquille Hill e Universitetit Grambling State, duke shënuar 15 pikë, 19 kërcime, 10 asistime e 10 topa të vjedhur, duke arritur të hyjë në histori të NCAA si e para me këto shifra që nga Sonia Tate e Arkansas State, e cila kishte vendosur një rekord të tillë me 27 janar të vitit 1993, kur kishte arritur 29 pikë, 14 kërcime. Një tjetër dyshifror të 4 fisht e kishte realizuar Ramona Jones nga Lamar College me 14 janar 1991, duke realizuar 10 pikë, 10 kërcime, 10 asistime dhe 12 topa të vjedhur. Para saj, këtë kishte bërë edhe Veronica Petri e Universitetit Loyola nga Chicago me 12 pikë, 10 kërcime, 22 asistime e 11 topa të vjedhur me 14 janar 1989. Por këtu duhet theksuar edhe faktin se topat e vjedhur nuk kishin elemente statistikore zyrtare deri në vitin 1987, kurse asistimet ishin zyrtarizuar me 1985. Andaj jo zyrtarisht kishte qenë edhe Jackie Spencer e Louisville University, ajo që kishte realizuar triple-double-in e parë në historitë e basketbollit femëror, me 2 shkurt 1985, duke realizuar 12 pikë, 12 kërcime, 14 asistime dhe 10 topa të vjedhur. Pra, sipas kërkimeve të asistit, këtë që ka bërë Era Shatri zyrtarisht është arritur vetëm në ligat e kolegjeve amerikane nga Shaquille Hill, Sonia Tate, Ramona Jones dhe Veronica Petri, dhe që të gjitha këto statistika të jenë edhe më interesante, gjitha këto rekorde janë arritur në muajin janar. Pra, Era Shatri bëhet ndoshta e para në Evropë me këto shifra fantastike, ndërsa në Kosovë dhe Shqiptari definitivisht është e para. E tash asisti, shikoj edhe me tutje duke hulumtuar nëse dikush që ka arritur shifrat super magjike të quintuple-double apo dyshifrorit të 5 fisht që do të ishte e barabartë me fluturimi nga Prishtina për New York për 1 orë. Megjithatë, ja që dikush e ka bërë. Në fakt e kanë bërë 2 basketboliste. Herën e parë ky rekord u vendos në vitin 1997 nga Temika Catchings nga shkolla e mesme Dunkville në Texas, kur kishte shënuar 25 pikë, 18 kërcime, 11 asistime, 10 topa të vjedhur dhe 10 blokada, ndërsa herën e dytë dhe të fundit, këto shifra super fantastike i realizoi Amy Erdner, po ashtu nga garat e shkollave të mesme. Në vitin 2012, ndërsa luante për shkollën Northam Light, Erdner shënoi 26 pikë, 20 kërcime, 10 asistime, vodhi 10 topa dhe shpërndau 11 blokada. Pra krejt në fund, shtuna 9 nëntor 2019 hyri në historitë e basketbollit kosovar dhe atë të Era Shatrit me rekordin e ri deri tash të pa realizuar në Shqiptari, e ndoshta edhe në Evropë. 14 pikë, 10 kërcime, 10 asistime dhe 10 topa të vjedhur nga Era Shatri.